Kur themi qershor, kemi parasysh plazhin, pushimet, verën, sigurisht të gjithë mendja në shkon aty, ne të paktën që kemi kaluar këto halle me kohë. Por ata që janë në moshën 18-19 vjeç, janë përpara një momenti shumë të vështirë, vendimtar dhe delikat për të ardhmen e tyre. E para sepse kanë provimet e maturës që këtë vit janë nga data 9 deri në datën 24 qershor dhe e dyta janë përballë dilemës se për çfarë do të vazhdojnë studimet për shkollën e lartë, pse jo një shkollë profesionale. Por cilat janë prirjet sot, sa pragmatist janë maturantët dhe familjarët e tyre në lidhje me të ardhmen, por dhe me punësimin. Sigurisht se lidhe me njëra tjetër, arsimi profesional. Duhet të studiojmë për diçka në cilën do të mund edhe të punësohemi në të ardhmen, sepse erdhi një moment ku gjithë vazhdoni o për juridik, o për kemi bërë një set për këtë pjesë që tregon dhe mendsinë se si mendoje para. Megjithatë, përpara se të shkojmë tek inserti, unë më duhet që të prezantoj dy zonja të nderuara të cilët kanë mbritur në tavolinën time, si të ftuarët e Klajt Goricës pikërisht pra për këtë temë që do të trajtojmë sot, çfarë vendi z arsimi profesional një ndër mekanizmat më të mirë për të parafruar dhe për të qasur më tepër tregun të punës në vend. Dhe kemi të ftuar në studio zonjën Helena Halili, pedagoge e shkencave të komunikimit. Përshëndetje. Ju jeni mjaft e lidhur me studimet profesionale, kam dëgjuar? Po, është e vërtet. Dhe gjithashtu kemi kënaqësin të kemi të ftuar zonjën Haneme Mata, drejtoreshe e drejtorisë rajonale të formimit profesional publik numër 1 në Tiranë. E, kam bërë emërtesën të gjithë, sepse tregon shumë emërtesa. Do ma tregosh ti. Mirë se na erdhët. Mirë se gjetë, faleminderit që... Edhe faleminderit... Dyher faleminderit. Jo vetëm për këtë që organizoni sot tu, por edhe për impaktin pozitiv që jepni për ta promovuar sa më shumë formimin profesional edhe në ato zona të thella ku akoma nuk e dinë që është një formim profesional dhe sa i rëndësishëm është ky formim profesional në ndryshimin e jetës sociale të gjithsesi. Është e vërtetë, fakt kemi fatin që Radio Televizioni Publik Shqiptar të shikohet edhe në skajet më ekstreme të Shqipërisë, kështu që me këtë rast japim dhe një informacion të vyer për ata që na dëgjojnë në këto momente dhe për të gjithë ata të cilët janë para dilemës se çfarë do bëjnë në këto momente dhe çfarë vendimi do marrë. Jo domosdoshmërisht vetëm maturantët. Do kemi edhe një pjesë të njerëzve të cilët e kanë mbaruar një shkollë, siç po më tregonte më parë zonja Haneme, të cilët vendosin në një fazë aktuar të jetës së tyre që ndoshta kanë bërë zgjedhjen e gabuar me shkollën. Okay. Pra kemi një brez të tërë që ka pasur mendsinë që theti më parë, hajde bëjmë një diplomë se duhet bër. Dhe më pas vinë në një fazë ku duhet të orientohen më mirë. Gjithsesi për këtë ne kemi bërë një insert, i cili tregon rrugtimin e arsimit shqiptar, sidomos aty profesional, në 30-40 vitet e fundit, dhe më pas kthehemi në studio për të folur konkretisht si është situata tani dhe çfarë ofrohet. Edhe të personave që ndodhen në Uskryq, që nuk kanë mbaruar arsimin e mesëm, por arsimin 9 vjeçar, por që nuk dinë se ku të orientohen. Pra ka jo vetëm maturantët, jo vetëm maturantët. Po filloj të shpjegoj se fakt është një problem shumë i madh, cilin ne hasim, nuk ka profesionist, është ajo shpreha që ti the dhe që pas të cilës. Që se kam thënë unë, atë kanë thënë të tjerë, po që besoj që të gjithë e thon, pikërisht e themi të gjithë. E sigurisht kemi pyetje shumë, por ajo që hasim rëndom në Shqipëri është pikërisht fakti që profesione të cilat janë të domosdoshme, dhe që paguhen shumë, më besoni paguhen shumë, dhe që mund të çojnë të ardhurat të qëndësishme në Shqipëri, konsiderohen apo nuk konsiderohen më fare. Prandaj ne kemi mungesë të jashtëzakonshme njerëzish që punojnë shofer, kamarier. Kishim përpara aty që tha për turizmin në Lezhë, i cili hidraulik. Pjesa më dëshirë ka pikërisht. Në lagjen time qarkullon një hidraulik dhe është bërë si ujë. Na jep pak numrin ta kemi edhe aty. Kur ne nxjerrim çdo ditë hidraulik. Teknik. Të flasim pak për këtë pjesën e mentalitetit. Besoj që bim dakord gjithë që kjo ka qenë për deri në para pak vitesh kjo ishte mentaliteti që hajde marrim një diplomë, hajde bëjmë një diplomë. Sot mua më duket sikur ka ndryshuar pak. Këtë duhet pyes. A janë bërë më pragmatist familjet shqiptare, pra a e mendojnë më me mendje në pjesën e investimit tek arsimi? Shiko, koha po provon që nuk është më ajo hajtë marim një diplomë, se nuk po ka më vlerë ajo diploma, se sa ka vlerë një profesion. Nga nisem nga fakti, po i referohem faktit që tek neve, në institucionin ton, një 30-35% edhe 20% janë
persona me arsim të lartë që janë drejtuar kurseve të formim profesional. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që ata nuk e kanë gjetur veten në trupin e punës. Pra, e kanë vetur, e kanë bërë njëherë këtë diplomës. Sigurisht e kanë bërë. Kanë qenë njëherë prekse. Por ama, duke parë këta, pjesa tjetër atyre ndërgjegjësohet që, do të thonë, ku jam? Sigurisht ai e ka marrë diplomën, por ka ardhur për një kurs. Biles mund të duket edhe pak paradoksale, po edhe kurs robaqepsie. Kemi pasur raste konkrete që ka bërë dy fakultete. Ka ardhur, ka bërë kursin e modelimit robaqepsisë dhe ka hapur një atelier tashti është të thuar nga më të njohura. Do të thonë kemi persona në shumë kurse në dizajn, në elektrik, në servis kompjuter që janë me arsim të lartë dhe që tashi janë drejtuar formimin profesional. Pra, vërtetojnë këtë që shikoni. Rëndësia që u dha të gjithë këto vite formimi profesional tregon rëndësinë e madhe që ka formimi profesional në tregun e punës. Ne pastaj ngarkohemi me përgjegjësinë që të rrisim cilësinë në formimin profesional, që të përgatisim sa më mirë tregun e punës. Por a janë të përgjegjshëm ata persona? Pjesa e përzgjedhjes. Elena, ti je çdo ditë pothuajse me studentët. Pra, në një mënyrë ke mundësinë dhe të bisedosh me ta. Si e kanë ata, si e zgjedhin ata shkollën sot? Me këtë modën siç kemi pas dikur apo kanë të tjera shëmbull? Do të thonë kujtoj periudhën kur unë isha studente edhe në pothuajse ne pak a shumë jemi një brez, po thuaj se në familje shqiptare ishte, nuk ishte vetë vendosja, ishte vendosja familja për profesionin që ju do merrni. Dhe zakonisht kanë qenë të preferuar në periudhën në maturën e 2005, që pak të një përkasun, kanë qenë të preferuar mjekësia shumë, me thonë, ishte shumë e mbajmonë. Mjekësia ka qenë është dhe do mbetet. Në palatin e sportit atëhere. Dhe pjesa tjetër pastaj ishte pjesa juridiku dhe zakonisht shkohej drejt orientimeve të në formën e një trashëgimie, po themi, dhe në formën e imazhit se si ti mund të ishe shumë rehat dhe shumë komod. Për shembull, gjithmonë orientoheshin vajzat të shkonin për shembull për infermeri, për mësuesi, për ekonomi. Sa ka qenë një lloj mendësie që ti do mbarosh punën deri në ora 1 dhe pastaj do kthehesh të bësh familjar, do të thonë. Dhe çdo punë punë shtetit, po. Pikërisht, është një lloj tradite e cila ishte pak, do të thonë, pak e vështirë për ta pranuar, por në një far formë prindërit ishin ata, të cilët të jepnin ekonominë për të vazhduar, sepse kështu ishin mësuar. Varësia dhe po, ishte e trashëguar ajo edhe më përpara, do të thonë mjeku atëherë si, do të thonë kishte ato benefitet e veta, do të thonë pëlqej, hej, kishte benefitet po, e veta. Po sot si e si e sot ka ardhur një standard tjetër, një format tjetër dhe të rinjt në universitet janë shumë të lirshëm. Të rinjt sot punojnë më shumë se sa punonim ne. Ne kur ishim studente, unë punoja në vitin e parë, por e dija që një pjesë e mirë, ndoshta 80-90% e studentëve nuk punonin atëherë. Tani studentët janë ndërgjegjësuar ose ndoshta janë rritur dhe kërkesat, mundësitë për të dalë, për të bërë pushime, për të studuar jashtë, për të bërë gjëra më shumë. Normalisht studentët sot janë shumë më të avancuar edhe në dukjen e tyre se sa kur ishim ne studentë. Dhe kjo për 15 vite normalisht ka ndryshuar shumë dhe tani studentët punojnë. Njëkohësisht studentët tani përveç formimit, domethënë bachelor dhe master, mund të bëjnë edhe një master të dytë, domethënë mund ta përshtasin me punë, domethënë janë të investuar. Por çfarë ndodh me formimin profesional, domethënë për cilën ne po flasim? Te ju në diçka, në Durrës ishte ne kemi edhe studimet profesionale, të cilat kanë një shtrirje gjatë gjerë në fakt brenda Universitetit të Durrësit, të cilat krijojnë kurrikula të mirëfillta dhe në fakt janë jo se unë jam pjesë e stafit akademik aty, por janë kurrikula të plota të cilat e furnizojnë me dijet e mjaftueshme studentin dhe jo, do të thonë, nuk e lënë të papërgjegjshëm në ato çfarë bëjnë, duke pas parasysh dhe pjesën teorike dhe pjesën praktike dhe stafin akademik mjaft profesional. Jo për të bërë reklam, do na është universitet shtetëror, shumë sigurisht, kështu që nuk ka kërkesa ka, i duan ne kërkesa, ka desh që të shkojmë aman të bëjmë reklam. Gjëja tjetër se të shkollohen. Jo, zakonisht në vendin e punës përgjithsisht duket sikur bëhen këto. Jo, plus në ato degë që unë jetë pash pak a shumë degë që ishin këtu dy. Ja, disa degë të cilat janë shumë të preferuara dhe ashtu. Ka degë të cilat ju e dini që i duhen tregu si shtafi Fjodora, por nuk ka kërkesë. Po, është pjesa e përmendi Fjodora, është drejt pjesa e mekanikut, pjesa tjetër ku deset moshorë që është një ndër profile të tjera, domethënë, e cila është edhe domethënë një profil atësaj evropian edhe modern, por shumë interesant, domethënë, po të kesh parasysh kurrikulat që janë vendosur, lëndët që bëjnë këta
këta student, është shumë më mirë se sa një zonë 50 vjeç, e cila nuk ka si lloj formimi, të cilën ti do ta marrësh me ose pa dëshirën tënde për të kujdesur për prindërit e tu, se normalisht ti nuk mund të lësh punë. Dhe është një lloj profesioni që lehtësisht dhe janë Shqipërisë me një herë që në vendi punës është i sigurt sepse tregu po e ofron këtë gjë, duke pas parasysh impenimet e të rinjve. Personat që vinë, jo do më zëshëmërisht vetë maturantët, përgjithsisht, cilat janë degët që ju nuk keni probleme për të mbushur klasën? Preferencat. Preferencat. Preferencat sot janë të kurset elektrik, hidraulik, mekanik, elektroaut, design, web design, art design, do të dyja. Për këto dyja nuk kisha dyshime që do ishin mirë, sepse... Ja, shumë të kërkuara. Dhe në shkollat private, po dhe në shtetë. Edhe... Po edhe servis kompjuteri, është edhe teknik makinave qepse, që është... Edhe teknik makinave, se kjo është gjithë specifike? Në fakt, është një kur shumë specifike dhe tregut i mungon shumë. Bilet që të punosh teknik makinave qepse, ke një pak shumë të madhë, sepse mungon shumë në tregu në punës. Të Shqipëri ka fasoneri që prodhojnë? Ka fasoneri, ne në fakt e kemi hapur këtë me mbështetje në usajdit, po bëjmë gati 3 vjetë dhe ti me sinqertë në nëzirin vazhdimisht dhe kemi vajtur dhe më përfason e ri, kemi bërë bashkëpunime dhe ata e ndjenë shumë dhe thonë që sa mirë që është ky që sepse këta nga bëjnë shumë të varur dhe me thonë duke qënë vetëm një ne i lutem i ati se s'ka me thonë dhe jemi ndituar dhe kjo ka ndikuar shumë pozitivisht. Por e rëndësishme është që më pavarësisht nga puna që bëhet, që këtë duhet vërsuar gjithë kjo punë e madhe që është bërë në kontekstin jo për propagandë, po për formim profesional, që aty punë kërkusit e bapun janë falas, më të në Shqipëri, dhe precedencë të veçanë dhe prioritetu jepet punë kërkusit e bapun, në mënyrë që ata të trajtohen veçanërisht duke marrë një kurs, formim profesional, dhe pastaj të kenë mundësi që të të sigurohet në punë, në treku në punës, dhe sigurisht kjo bëhet edhe me ndërmjetësimin me zyrën e punës, pa në një bashkëpunim. Ju bashkëpunohet edhe me zyrën e punës? Sigurisht, ato na rekomandojnë të gjithë, në vendin të gjithë punë kërkusit e bapunë, me një vërtetim nga zyra punës, trajtohen falas në formim profesional. Por edhe personat të tjerë që nuk janë të privuar nga kjo gjë, nuk është se kanë në një pages, por shumë modeste, 5.000 lek, 7.000 lek të vjetra. Pagesa që të thua është të bëj një kurs profesional sot, në Shqipëri nuk është më një justifikim se unë nuk kam para për të bërë. Në rast, është një opcion që mund të bësh edhe falas. Sepse sigurisht ka dhe akademi private cilat ofrojnë shërbime shumë të mira. Jo, për rastet janë kokëfort, në formim profesional që bëhet në institucionin tonë, ka një infrastruktur shumë të moderne, të përshtatur me teknologjinë e kohës, biles ka goxha diferenca me ato që bëhet në për privat, biles edhe pagat janë të pak krahasueshme me privatin, që të bësh një kurs pranë institucionit tonë dhe që ta bësh... Të kisha pyetje të radhë për infrastrukturën, do të thuash. Është infrastruktura mbështetjen e Agjencisë Kombëtare të Punësimit, por edhe të partnerëve të shumë, ne kemi në kabinete model, guzhin, pasiqerit të cilat janë ndërtuar tani, i ka diktuar tregu dhe janë ndërtuar si kabinete të domosdoshme për tregun e punës, basi dhe fluksi është shumë e madhë për këto profesione. Dhe duke i qënë shumë e madhë, kemi ndërtuar dhe kabinete që janë te për modernet e për të kohës. A më të bëjmë një përgjë? Zonja Hanemë, sepse tashi, sigurisht është shumë e rëndësishme. Kur themi kurs profesional, pasi dalim me një diplom e cila në njëhet në të gjitha, po themi institucionet shtetërore dhe jo shtetërore për të punësuar në atë profil që kemi dalë, një dhe e dyta, a vlen kjo edhe për jashtë Shqipëris ka? Shikotot, ndalesha konkretisht të e para njerë që certifikata tona njifen ku do në botë, por është bërë një hopë cilësor, më të thua është ke certifikatat, të cilat janë përafruar certifikatave sot në Bashkimin Evropian. Janë ndërtuar module të reja të cilat i përafrohen nësë në Bashkimit Evropian dhe teknologjisë re. Këto janë në sinkron me qitë kurikulat që kemi në sot, pra kurikulat janë rinovuar totalisht, nuk janë më kurikulat e para disa vjetve, ato tani janë në sinkron me tregun e punët, po këshu atëre edhe certifikatat ka
krahas këtyre. Sa i përket vlefshmërisë. Por aman ne është e vlefshme certifikata, më fal certifikata jon kudo, por kjo nuk do thotë që ne përgatisim vetëm për jashtë, sepse është mentaliteti psikologjik që hajde të marrim një certifikatë dhe të kemi jashtë. Është shumë e rëndësishme të gjithë ata që vijnë plan formimi profesional, ne ngrëm zërin vazhdimisht, duhet të jenë shumë të përgjeshëm për atë që bëjnë aty. Ne nuk pretendojmë që të nxjerrim kursant me cilësi me kategori të 6, po sigurisht ne pretendojmë dhe e kemi për detyrë që të nxjerrim kursant të kualifikuar me nivel të mesëm të cilët të përshtaten tregut punës, sepse të gjitha kompanitë sot i drejtohen formimin profesional, duan njerëz të kualifikuar dhe kjo neve na i shton përgjegjësinë. Nëse ne nuk kemi përgatitur kursant të kualifikuar, do thotë që nuk kemi bërë detyrën për tregun e punës. Pra shumë e rëndësishme kjo gjë, por aman shton përgjegjësinë nga ana tjetër dhe atyre shteti shpenzon të sjellë një kurs falas ose me një pagë shumë modeste, kjo do thotë që ata të jenë më të përgjegjshëm për atë çka u ofrohet kene, sepse duam të dalim tek ajo që tham. Ka punë, por s'ka profesionist. Shumë e drejtë. Kjo atëre na ngarkon, më domosdoshmë për. Ne pak të kemi infrastruktura. Ju folët për Tiranë. Ne operojmë, më fal, me 42 kurse, vetëm te qendra jon, 42 dhe për 2 vjet ne kemi hapur një kurs administrator pallati, po marr vetëm një kurs, nga të cilin kemi dhier 400 veta dhe ata janë punësuar që të gjithë. Është një kurs i ri që operon në Tiranë. Në Tiranë. Po duhet të shoh pak më gjerë, sepse kemi Shkodrën, kemi Vlorën, kemi Gjirokastër, po them vetëm qytetet e mëdha. Si është situata infrastrukturës në këto vende për arsim profesional në dijenin tuaj? Është në të njëjtin nivel, po punohet edhe atje, ka shkolla të kufizuar apo them kot për shembull vetëm për turizmin atje? Po, do të bëj një krahasim, për shembull qendra, do të thonë drejtoria e Vlorës. Sa drejtori ka? Do të thash, janë 9 drejtori, normale, bashkë me drejtorinë e zonës Veri Lindore që bëhet 10, por ja të marrim qendrën drejtorinë rajonale në Vlorë. Po ta krahasosh me Tiranën, e ka infrastrukturën shumë më tepër. Pra kjo gjë ofrohet pothuajse me të gjithë. Absolutisht, absolutisht janë të pajisur me të gjitha proceset e punës, me të gjithë infrastrukturën. Tash përveç se, domethënë, mbështetjes dhe suportit që dhe jep Agjencia Kombëtare e Punësimit, ne kemi edhe mbështetjen dhe të shumë partnerëve të tjerë që na kanë ofruar mbështetje në bazë materiale, e cila është shumë e domosdoshme të thash, jo për propagandë. Po, kjo është si është, është ka realiteti që çdo ditë e prekim me dorë. Helena, ti vetë ke bashkëpunime dhe me akademi të tjera, jo vetëm me Durrësit. Konkretisht, në këtë akademi, çfarë kërkohet përgjithsisht? Nuk besoj që janë të njëjtat profile. Pra, ka disa... Janë profile femërore, në fakt. Më tepër... Çfarë kërkohet më shumë? Do të thonë është rrobaqepësia, stilimi, parukeria, estetika avancuar, do të thonë, krasimisht pa bërë një pyetje diskutimi. Parukeria, mbaron para të, mund të hapësh vetë një salon parukerie. Po pjesa e stilimit, sepse ka dhe shkollë të lartë për atë, apo jo? Shkollë dy vjeqare italiane me cilën ne bashkëpunojmë, tek qendra me cilën bashkëpunoj dhe unë po. Ato ofrojnë një diplomë të mirë fillt me të gjitha literaturën italiane, e cila është përshtatur dhe përkthyer. Pra ka dhe binjakëzime në formë. Patjetër është binjakëzimi, në cilën ata diplomohen dhe marrin një diplomë, e cila njihet edhe në Itali dhe diplomohen nga ata. Është një bashkëpunim që ne kemi patur mundësinë ta kemi afër edhe ta vendosim në Tiranë. Kjo ka një lloj interesi për arsye sepse shumë gra, të cilat i kanë rritur fëmijët, nuk kanë një profesion, kanë dëshirë, domethënë të bëhen rrobaqepëse apo stiliste. Ky është ose ky është një hap i rëndësishëm për gjithë secilën nga ato, për arsye sepse ato mund të vetë punësohen dhe njëkohësisht edhe tregu besoj është shumë e thjeshtë për ta thënë që ne kush shkojmë te kustari presin disa ditë apo kush shkojmë te rrobaqepë. Ja, po flasim për moshën 25-45. Jo, po, mosha 25-45, por ndodh një herë edhe maturantët, por gjëja e cila më bën përshtypje është këto kurset intensive që kanë bëjnë kryesisht me estetikën ose parukerin, ka një lloj fluksi, sepse shumë vajza të cilat mund të jenë diplomuar në profile të ndryshme, në kohën e shpejtë të fitimit të një mini profesioni, po themi, ata gjithmonë janë të interesuara, pavarësisht se kanë bërë një profil tjetër, janë të interesuara të bëjnë edhe këto kurset intensive, të cilat kryesisht punojnë nëpër sallone, sidomos gjatë verës që dihet, domethënë, lëvizjet dhe ardhja e migrantëve janë më shumë dhe shërbimet, domethënë, shtohen.
gjë e cila më bën përshtypje për shumë në Shqipëri është se disa profesione të cilët të krijojnë shumë hapësirë pune, se ndoshta nga njëherë këto profesione të cilët janë profesione të lira, dhe e bëjmë gjithmonë në biseda me vajzat në grupin që kemi aty dhe themi hajde tani do bëjmë një balancë kush paguhet, kush merr më shumë para. Dhe gjithmonë thonë, Zhelena, të lutem mos e thuaj se ti do fillosh tani kur bëjmë këto trajnime të herpasere me të cilën kemi bashkëpunuar edhe me institucionin shtetëror, dhe pse ajo është një akademi private, por duke patur mundësinë aksesin që kemi ne me pjesën italiane dhe individ të cilët shesin tendencat e fundit, po themi, ose ofrojnë tendencat e fundit, ne kemi bërë bashkëpunime. Italia për modën është pak ikonë, nuk thënë. Jo pak, po shumë, në vaj Itali nuk e di se si jemi në mënyrë moderuar. Për të thënë pas sa pjesën e turizmit, ushqimin e tjerë, ka shumë gjëra Italia, por ne kemi patur fatin që bashkëpunojmë me ta dhe ata e sjellin modën në versionin e tyre dhe kanë një hap shumë të shpejtë krahasimisht për shembull me ndoshta edhe me institucionet shtetërore, si gjithmonë privati do të ecin, do të shesin një gjë. Sigurisht, ajo pas e varet nga mundësitë e njerëzve. Në fundit për të rritur edhe ndoshta numrin e të interesuarve apo studentëve. Kam një pyetje për të dyja. Unë kam jetuar në Gjermani dhe pak shumë njoh sistemin atje. Dhe është një sistem i cili që në vegjeli orienton njerëzit drejt arsimit profesional. Në rastin kur kemi njerëz shumë talentuar në shkollë, patjetër që ata ftohen në universitet. Pra është kjo shprirja. Nuk është shprirja që ajde shkojmë në universitet. Por çfarë ndodh në Gjermani dhe një që ka mbaruar gjimnaz profesional? Pra që nuk është e thënë të ketë mbaruar universitet apo master apo një gjë tjetër. Ai ka mundësi të punojë, si ke Mercedes, si ke BMW-ja. Në Mjuni, kam pas raste konkrete, njerëz që punojnë dhe merrin paga shumë mirë, dhe nuk si thua, nuk i thosh një herë, thamë se me gjimnaz je. Pra që kosa i bën të punën, kishte marrë trajnime specifike, sigurisht ke për punët. Dua të di, punëdhënësit shqiptar, e kanë këtë kulturë të tipit që kur vjen njëri nga arsim profesional, paga jote është kaq, njëri që më ka ardhur nga universiteti, mund t'ia pagën më lart. Nëse do më lejonte, këtu ka një antikap të madh. Edhe fjala që themi nuk ka profesionist, pse ndodh kjo? Sepse nuk po vlerësohen si duhet edhe ata që kanë mbaruar për të dalë aty tek juve, që kanë mbaruar një kurs profesional. Sepse kanë mbaruar një kurs profesional, a i bën 4 muaj i gjysmë kursin profesional, dhe ne kemi kursant edhe shumë të mirë aty, që janë shumë të përgjishëm, ven në një kompani dhe a i e mba sërish si në zonët. Vazhdon ta shfrytëzoj, pritëm sosht i punën. Sepse nuk ke një diplomë... Vazhdon ta shfrytëzoj, atë diploma jo, vazhdon ta shfrytëzoj për njësë veta, ose nuk e siguron, je pakën në ndorë, dhe këto gjërat kanë bërë që edhe të hezitojnë për të apo dhe shkojnë direkt jashtë, barën punë aty dhe shkojnë direkt jashtë. Kjo na ka kryer shumë probleme, sepse ndeshemi për ditë me këtë problem, basi vinë, kërkojnë, dhe ne kontaktojmë, përse nuk vajte aty, por më ka ofruar, më ka thënë, rri 2 muaj pa rogë, ose nuk do të siguroj, ose e këtëton, raste konkrete kësaj natyre që do të thonë edhe ne bëjmë informacione të vështira që themi pasaj që s'ka, po ka profesionist, po ku është, ku është. Është një informaliteti nga ana e bizneseve që është. Një pyetje të fundit e bëjmë, më mbaroj, një fundit fare. Çfarë do të sugjeroj? Për afrimi i kurrikulës, këtë duhet të di. Si e bën juve kurrikulën tuaj që ta performoni sa më shumë me tregun? E merrni shembuj nga jashtë apo shkoni ke kompanitë i pyesni konkretisht çfarë kërkojnë ato? Shikon, ne kemi për shumë po të marrë, në rast konkret i referohem mekanikës. Kemi inxhinierin mekanik, është agjensia kombëtare e kurrikulave, e cila mbështetet ke specialisti fushës që kemi në inxhinierin mekanik, po pse jo merdhi një përfaqësues nga biznesi dhe sigurisht edhe vetë një specialist i agjensisë kurrikulave dhe bëj studimin dhe në bazë të kësaj, unë e thash dhe pak më parë, prandaj dhe janë rinovuar kurrikulat dhe tashmë ato janë në sinkron me tregun e punës. Janë dinamike, pra, nuk ka kurrikul fikse. Ka ndryshuar totalisht nga viti, domethënë un kam sa universiteti është tjetër gjë. Kam avancuar të tjetër akset, në momentin që merr një diplomë universitare. Janë rinovuar 100% të gjitha kurrikulat. Por jo dua di për shumë me bizneset si është, me bizneset. Një përfaqësues nga biznesi thash, një përfaqësues nga institucionet. Janë interesuar vetë bizneset në fakt, her pas herë në universitete. Do thonë kërkojnë individ sepse ajo s'ka profesionist është e Ramës, ajo ka thonë se është një ndërgjegje fantastike. Në fakt sepse në të vërtetë sot, do të thonë brenda universiteteve dhe shkollave
rrugëve profesionale gjithmonë kërkohen profesionistë. Privati, pavarësisht se sa ti mastera mund të kesh, ai do punën dhe ai e ka ta përkthen, domethënë vlerën tënde dhe kontributin tënd ta kthen në fuqizimin e biznesit vet, kështu që kjo gjë ndodh më tepër ndoshta në administratë shtetërore, që ti duhet të kesh më patjetër një master tjetër për rritjen e rrogës, që janë këto detyrime financiare të tjera. Dorsa pjesa private është tjetër gjë. Domethënë pjesa private mendoj që është gjithmonë në tendencë të njerëzve të cilët janë profesionistë mirë. Faleminderit. Zonja Hana me Helena, e dim që nuk mbaron kur ky diskutim, sepse punësimi është, po themi, një nga problemet më kyçe të shoqërisë dhe sigurisht të gjithë duam dhe vërtet kemi interes. Unë ju falenderoj sot që ishit me ne. Shpresoj t'ju kemi sërish dhe punë të mbarë. Faleminderit juve. Mirë, do shkojmë tani në hapësirë publicitare, mos u largoni, sepse do vim në pjesën e tretë me sport dhe një aktivitet shumë interesant.